çelët seanca publike shqyrtimit administrativ të kërkesa bankimore numër 33 datë 7/5/2021 të paraqitur nga subjekti zgjedhor Partia Lëvizja Socialiste Britan Grim, nga subjekti zgjedhor Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, nga subjekti zgjedhor kandidati paraqitur nga një grup zgjedhësish Zoti Kreshnik Merxhani. Të tre ankimimet kanë të bëjnë me rezultatin në qarkun e gjirokastës, ku socialistët morën 3 mandate, demokratët 1 dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nuk arriti të merrte asnjë deputet. Komisioni i ankesave dhe sanksioneve i bashkoi në një të tre ankimime dhe dëgjoi sot pretendimet e të gjitha palëve. Vendimi pritet të shpallet në ditët e ardhshme, duke qenë se komisioni do të presë të marrë përgjigje edhe për disa prova të kërkuara nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Seanca e sotme hap sipasjen e një odiseje që duket se do të jetë gjatë. Janë në total 18 ankimime, 9 të paraqitura nga demokratët, 6 nga LSI-a dhe 3 nga kandidatët e vetëvendosjes në Tiranë, Lezhë dhe Gjirokastër. Dy partitë kryesore kanë kërkuar shpalljen e pavlefshmërisë së rezultatit në 9 nga 12 qarqet e vendit, duke pretenduar një shitblerje masive të votës, frytëzimin nga ana e socialistëve në pushtet të gjithë makinerisë shtetërore në funksion të fushatës, përfshirë akuzat për lidhje me element kriminal apo dhe mohimi i të drejtës së emigrantëve për të votuar, si dhe shumë element të tjerë që sipas opozitës quan atë që ajo i quan një masakër elektorale. Pavarësisht vendimit që do të merret, një gjë është thuajse e sigurt se nga Komisioni i Ankesave dhe Sanksioneve gjithçka pritet të përfundojë dhe në Kolegjin Zgjedhor. Ndërsa procesi i ankimimeve është në fillesat e tij, demokratët megjithatë kanë bërë të qartë, siç u shpreh dje kryetari i tyre Lulzim Basha, se nuk do të njohin kurrë rezultatin e këtyre zgjedhjeve, i cili e lë Partinë Demokratike sërish në opozitë me 59 deputet, e që me vetëm 4 mandatet e tjera të LSI-s, mbeten larg 74 mandateve të siguruara nga vetë socialistët. Nga ana e tij, komuniteti ndërkombëtar bëri thirrje pak ditë pas votimit që palët të respektojnë rezultatin e zgjedhjeve. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.